Nga e mërkura, mbi 50 produkte ushqimore do të shiten 10% më lirë. Ato do të kenë etiketën çmim i garantuar. Qytetarët thonë se këtë vit mund të mbeten pa turshi dhe hajvan shtëpie, sipas tyre çmimet janë të larta ndërsa pagat dhe pensionet të ulta. Eurodeputeti Ilhan Kyçyk tha se pa ndryshuar kushtetuta, Maqedonia e Veriut nuk mund të bëhet pjesë e bashkimit evropian. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka akuzuar emisarin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak se po bashkëpunon me palën serbe në dëm të Kosovës. Të ndruar shikues, përshëndetje. Nga mërkura, mbi 50 produkte nga industria e bukës, mishit, qumshit dhe ëmbëlsirave do të shiten 10% më lirë. Ato do të kenë etiketën çmimi garantuar dhe nuk do të lejohet të rriten deri më 30 nëntor. Ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi tha se ideja për dishënuar ka dalë pas konsultimeve me odat ekonomike dhe tregtare. Bekteshi paralajmëroi edhe ndryshime në pjesën e aksioneve që mund të bëjnë marketet. 50 produkte ushqimore nga dita e mërkurë do të shiten me çmime të ngrira, njoftoi ministri i ekonomisë Krishnik Bekteshi në konferencën e sotme për media. Ai bëri të ditur se në mbledhjen e së martës, qeveria do të përcaktojë listën e produkteve që nga e mërkura do të shiten me çmim të ulur, të garantuar dhe nuk do të lejohen të rriten deri më 30 nëntor. Bëhet fjalë për 25 kategori dhe mbi 50 produkte nga industria e bukës, e mishit, e qumshtit dhe ëmbëlsirave, që do të shiten në markete me etiketë dhe do të kushtojnë aq sa janë shitur më një gusht dhe me 10% ulje nga i çmim, njoftoi Bekteshi. Lista e produkteve, siç theksoi ministri, është bërë sipas analizave të entit shtetëror të statistikave se çfarë shpenzojnë më së shumti qytetarët. Nuk mund të ima kompani. Pasi janë bërë të gjitha analizat dhe diskutimet me odat ekonomike dhe të gjitha antarët të tregtisë, doli një ide për të shënuar çmimet që do të ulen nga e mërkura. Për këtë arsye, Ministri i Ekonomisë duke vepruar në përputhje me ligjin për tregti, do të plotësoj vendimin në fushën e tregtisë dhe do të shënoj me ulje çmimit të gjitha produktet që pritet të listohen nesër në seancën e qeverisë dhe do të jenë me minus 10% të çmimeve të shfaqura më 1 gusht në zinxhirin e tregjeve. Bekteshi apeloi prodhuesit dhe distribuesit që të aplikojnë vullnetarisht që produktet e tyre të kenë etiketën çmim të garantuar. Ai theksoi se prej që edhe pijet jo alkoolike dhe alkoolike të shiten me etiketën çmim të garantuar. Ato që go prepoznavat gradianite. U bëj thirrje prodhuesve dhe distributorëve që nuk janë në listë, të aplikojnë vullnetarisht për ulje çmimi, pra të mos ndihen të diskriminuar, të aplikojnë që produktet e tyre të kenë etiketën çmim të garantuar. Nesër do të kemi bisedime me prodhuesit dhe shpërndarësit e pijeve alkoolike dhe jo alkoolike dhe jam në pritje të reagimeve pozitive që çmimet e tyre të ulen deri më 30 nëntor. Ka interes nga kompanitë saktuara në një kohë të tillë krize që të bën kompani me përgjegjësi sociale dhe të takon me qytetarët. Bekteshi paralajmëroi edhe ndryshime në pjesën e aksioneve që mund të bëjnë marketet. Ai tha se do të lejohen aksione në çmimet e produkteve me çmime edhe më të ulta se ato të garantuarat, por nëse ka aksion për shkak të skadimit të një produkti, kjo duhet të bëhet e qartë konsumatorëve në mënyrë që të mos mashtrohen. Qytetarët thonë se këtë vit mund të mbeten pa turshi dhe ajvar shtëpie, pasi çmimet e perimeve janë shumë të larta në krahasim me pagat dhe pensionet e tyre. Ankesat më të shumta vijnë nga pensionistët, ndërka shitësit shpresojnë se ditëve në vijim do të rriten edhe kërkesat nga qytetarët. Muaj shtator ndryshe njëhet si muaj ku qytetarët bëjnë përgatitjet për hajvar dhe turshi. Televizioni Shenja vizitoi sot tregun e gjelbërt atë bit pazarit, ku disa qytetarë vetëm se kishin filluar për të bler gjërat e nevojshme, e për disa të tjerë është ende herët, por gjithsesi, të gjithë pohuan se do t'i përgatisin zahiret e dimrit. Përderisa partia në pushtet e LSDM lavdërohet se i kanë arritur pensionet në vend, pensionistët në treg e thonë të kundërtën, ata ankohen se me pensionet e tyre nuk mundën të arrin të mbulojnë gjërat elementare e mos të fritë për nevoje tjera. Dhe kolire, dhe kolire, arrini mi mbulu. Babaj, gjekështë. Jemi të varojnë që me penzim për atë problemë, kemi 150 evra penzim e shumë lishtë.
Një pensionist jetër i cili kishte jetuar dhe vepruar në Gjermani, tha se perimet i siguron vetë, pasi jeton në fshat, por duke bërë krahasimin me pensionet ku edhe ai merrte të njëjtën, tha se këtu pensionet janë shumë të ulta. Nuk janë reale për dëkoni, për dëkoni reale janë, se së brejnë krejtve rruga qish e kemi, apo? Unë nuk e thomë vetin tem, po më vinë kërë se ka njërë që ene nuk e kam. E ditë të shpesha, ushqimi duhet më kam, penzijat e vogla. Ende nuk jemi përgatitur pasi ende është herët, kështu tha një qytetar, por i pyetur për çmimet në treg, a i tha se kanë filluar të ulen gradualisht. Jo, jo si në përgatit, alas kema fillua, s'pak. A ta dhe një arsye? Jo, jo, bë, së të thash, në mëndreme se alo herë, thoshte për që ta... Si janë çmimet në trek? Çmimet janë, valla, çmimet janë duke ra ga, ga pak. Janë duke ra. A janë përbalushme për shqetarë për çmimet? Përbalushme, du me thonë, nuk janë përbalushme me këta rrugë që janë. Ndërkaq, tregtarët theksojnë se çmimet nuk janë të larta, ndërsa sipas tyre, nga viti në vit bëhet më keq. Çmimet janë nuk janë shumë shrejta, 50 denara ja e varrit kilogram. E përballueshme për shëndetin. Nuk thon duan të jenë përballueshme, se 50 denara nuk janë shtrejt. Nuk i bën një pyetje shumë të mirë, po është një pyetje shumë me vend, ama me të kallzu drejtën për punën e specave, njerëzit e kanë marak ta bëjnë çdo familje. Si i duhet edhe për dimër, amo çmimi që është shumë i lartë nuk është. Amo njerëzit dallon pak se njerëzit nuk kanë. Papunësia është çikëse shumë e rëndë. Tregëtarët gjithashtu shpresojnë se ditëve në vijim do të rriten edhe kërkesat nga qytetarët, ndërsa qytetarët shpresojnë se çmimet do të ulen dhe rrogat do të ngrihen. Ministri e Punës dhe Politikës Sociale Jovanka Trënçevska tha se brenda muaj shtator do të ketë propozim konkret për rritjen e pensioneve. Ajo sqaroi se grupi punues funksionon dhe në vazhdimsi mbajnë takime. Deri në fund të këtij muaji priten propozime konkrete për rritjen e pensioneve, të cilat do të jenë me fokus për pensionistët me të ardhurat të ulta mujore. Kështu tha sot ministrja e Punës dhe Politikës Sociale Jovanka Trënçevska, e cila theksoi se grupi punues takohet në vazhdimsi dhe për momentin janë duke ushqyrtuar të gjitha mundësitë për këtë çështje, ndërsa për të martën është paralajmëruar një takim i ri. Rabotën të grupa Grupi punues funksionon në vazhdimsi. Takohen dhe mbajnë takime ku diskutohen masat fillestare që ne si qeveri duhet i parashikojmë për pensionistët, me fokus të veçantë për pensionistët me pensione më të ulta. Mbledhja e grupit të punës është caktuar sërish për nesër. Tani të gjitha institucionet, pra përfaqësuesit e institucioneve po debatojnë se cila është situata reale në vend. Grupi i punës po shpërndan të dhëna që të qasemi krijimit të masave sociale për pensionistët me pensione të ulta. Pres që deri në fund të muajit të kemi propozime konkrete, të cilat do t'u prezentohen mediumeve dhe pensionistëve. Qëllimi i krijimit të grupit të punës është të propozojë zgjidhje që do të jenë të qëndrueshme për sa i përket përcaktimit të masës së pensionit minimal, por edhe për lloje të tjera paketash masash në ndihmë dhe mbështetje të pensionistëve. Ndryshe pensionistët e shumë qyteteve të Maqedonisë së Veriut kanë protestuar disa herë. Ata kërkojnë rritje linare prej 3500 denar për të gjitha pensionet. Rregullimin e shumës sipas metodologjisë së re të vendosur vitin e kaluar, si dhe përcaktimin e pensionit minimal në shumën prej 80% të pagës minimale. Për datën 27 shtator është paralajmëruar përsëri protest masive e pensionistëve. Eurodeputati Ilhan Kyçyk tha se për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, Maqedonia e Veriut duhet të ndryshojë kushtetutën e saj. Ai beson se Maqedonia e Veriut do të gjejë arsye politike për të përmbushur obligimet. Sipas eurodeputetit, hyrja në Bashkimin Evropian do thotë rregulla dhe përmbushje e detyrimeve. Ndryshimet kushtetuese nuk janë kushte bulgare, por përcaktim evropian. Kështu tha eurodeputeti Parlamentit Evropian Ilhan Kyçyk, para nisjes së konferencës organizuar në Parlamentin Evropian me titull Bashkimi gjithnjë e më i ngushtë kontributi Bullgarisë në integrimin evropian. Sipas tij, për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, Maqedonia e Veriut duhet të ndryshojë kushtetutën e saj, pasi siç thot ai, hyrje në BE do të thotë rregulla dhe përmbushje e detyrimeve.
Besoj se do të gjendet arsyeja politike dhe Republika e Maqedonisë së Veriut do t'i përmbushë obligimet e veta. Këto nuk janë kushte bullgare, por një përcaktim evropian i votuar nga të dyja palët. Së fundmi, edhe presidenti i Bullgarisë Rumen Radev kërkesën për ndryshimin e kushtetutës së Maqedonisë së Veriut e quajti kërkesë evropiane dhe jo bullgare, duke theksuar se kërkesat evropiane tregojnë qartë se RMV-ja duhet ta ndryshojë kushtetutën e saj, për të dhënë bullgareve mundësinë të kenë mbrojtje kushtetuese dhe të drejta të barabarta duke u përfshirë në baza të barabarta me kombet e tjera shtetëformuese në këtë vend. Ndryshe procesi ndryshimeve kushtetuese ka ngecur në kuvend pasi i pari institucionit ligjvënës, Talat Xhaferi, ka ndërprerë seancën më 18 gusht. Rendi i ditës i seancës në kuvend për fillimin e procedurës për ndryshime kushtetuese u miratua me 70 vota pro dhe pas shterjes së diskutimit për propozim vendimin për aderim në ndryshimin e kushtetutës, Xhaferi e shtiu votimin deri në sigurimin e 2/3 të shumicës. Ndërsa Partia Opozitare Maqedonase ende vazhdon të këmbgul në qëndrimin e saj se në didaktin bulgar nuk do t'i votoj ndryshimet kushtetuese, madje kreu i kësaj partie ka paralajmëruar edhe dorëheqje nga politika nëse një deputet i partisë së tij voton pro ndryshimeve kushtetuese. Kurse pushteti vazhdon të mbetet optimist se do të voton ndryshimet kushtetuese, madje kryeministri Dimitar Kovacevski beson se 118 deputet do të votojnë pro amendamenteve. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti paralajmëroi 600 punësime në shëndetësi. Ministri mbështet protestat e qytetarëve që organizohen pas skandalit në onkologji, por tha se nuk mund të futen të gjithë punëtorët shëndetësor në të njëjtën shport. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti thosë se janë angazhuar për përmirësimin e situatës sa i përket mungesës së kuadrit shëndetësor. Me këtë rast ai paralajmëroi se këtë vit bëhen punësime të reja. Za kadarot e Neli Vikajev dhe ga ne imame 3 medicinski fakultete. Për kuadrin ne kemi 3 fakultete medicinale në Shkup, Tetov dhe Shtip dhe po bëjmë një program që kur këta student arri në fund në vitin e 6 në medicin, farmaci ose stomatologi të diet sakt adresa e tyre ose suksesi që e kanë dhe të diet ku do tjetë adresa e tyre arshme punës se në cilin institucion shëndetësor do të punsohen. Gjeja tjetër që po bëjmë si qeveri, paralajmërojmë se do të ketë 2000 punësime në administrat, që do të fillojnë tani në shtator dhe 600 të jenë në shëndetësi. Mes tjera është ministri Fatmir Mexhiti, po ashtu tha se nuk mund të futen të gjithë punëtorët shëndetësor në të njëjtën shport, sa i përket skandalit të klinikës së onkologjisë. Ato është ja, mozhem da vi garantiram, kako minister të zrasu, si ministër ju garantoj se me kompetencat e mia, pa kompromis, nuk do të kursim askënd dhe do të punojmë. Atë që do të vërtetojmë, do të sankcionojmë deri në fund. Në lidhje me pretendimet se pacientët kanë ardhur në onkologji nga jashtë, aktualisht nuk kam informacion, por edhe nëse kemi pasur, nuk mund të andaj, për shkak të çështjes që po trajtohet nga prokuroria dhe për rrjedhoj, gjithçka që do të merret si vendim në fund, do të shpallet publikisht para të gjithëve. Më tej Mexhiti tha se i mbështet protestat për spitalin e onkologjisë, por apelon që këto protesta të mos përdoren për pikë politike. Vazhdojmë të me lajmet, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka akuzuar emisarin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak se po bashkëpunon me palën serbe në këtë proces dhe po mbron interesat e saj. Kryeministri shtoi se në këtë rast nuk mund ta barazojë emisarin evropian me Bashkimin Evropian. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një konferencë për media ka akuzuar emisarin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak se po bashkëpunon me palën serbe në këtë proces dhe po mbron interesat e saj. Duke u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve, Kurti ka thënë se këto akuza nuk janë për Bashkimin Evropian si institucion, por për emisarin Lajçak. Unë nuk do të thosha që ka pasur koordinim Bashkimit Evropian me Serbinë, unë do të thosha që emisari special evropian ka pasur një koordinim të tillë me presidentin e Serbisë. Sepse nuk shpjegohet ndryshe fakti që fshihet mungesa e propozimeve të Serbisë dhe në anën tjetër shpërfillen propozimet tona. Kurti shtoi se në fund doli që Serbia nuk ka bërë asnjë propozim veç një dokument kushtëzues. Ne kemi besuar që kompromiset të cilët i formulon të Lajçaku janë midis dy lloj propozimeve, të Kosovës dhe të Serbisë, por po del që kanë qenë vetëm
deformimi propozimeve tona, se Serbia s'ka dhënë propozim asnjëherë. Serbia veç në fillim vitit e ka lëshu një dokument kurzues, mas pari asociacioni, vije kuqe e Serbis, edhe nuk është marrë me këtë punë. Paradoksalisht, e ka bërë përfaqësues Lajçokun. Kryeministri shtoi se në këtë rast nuk mund ta barazoj emisarin evropian me Bashkimin Evropian. Emisari evropian Lajçak natyrisht që nuk më jep llogari mua si kryeministri i Republikës së Kosovës. Po ai duhet t'i jap llogari Komisionit Evropian, Këshillit Evropian, Parlamentit Evropian. Atyre duhet t'i jap llogari. Dhe unë besoj ajo çfarë kam thënë këtë ditë të fundit e në veçantë sot është më se mjaftueshme për këtë llogaridhënie të tij atje. Kurti ka folur edhe për masat e BE-s ndaj Kosovës, të cilat ka thënë se nuk kanë të bëjnë me marrëveshjen bazike. Në Shqipëri nisi këtë të hënë regjistrimi popullsisë dhe banesave, që njihet si cenzusi mbi 7500 anketues dhe kontrollorë janë shpërndarë në tren në gjithë Shqipërinë për mbledhjen e të dhënave. Jam një sër pyetësh që i drejton qytetarëve nga vendbanimi, arsimi, pronësia, feja dhe kështu me radhë, cilat do të përpunohen dhe rezultatet e para do t'i kemi në qershor të vitit ardhshëm. Anketuesit do të vinë deri në 3 herë në banesë për të marrë kontakt me familjarët dhe për të marrë të dhënat. 3 do të jenë pyetjet opsionale që mund të mos marrin përgjigje. Feja, kumësia dhe etnia. Të gjitha pyetjet e tjera janë detyrueshme për të përgjigjur. Mbetet me pikpyetje se çdo të ndodh me ato familje migrantësh që nuk jetojnë në Shqipëri gjatë ditëve të censusit, i cili do zgjas 6 javë. Paralelisht parashikon edhe penalitete nga 50.000 deri në 100.000 lekë të reja gjob në rast refuzimi. Censusi fundit i përket vitit 2011. Ministria Tajvanit tha në një deklaratë se 103 avion luftarak dhe 9 anije u zvëluan rreth ishullit saj brenda 24 orëve që përfundonin në orën 6 mëngjesit të së hënës. 43 avionëve ose kishin kaluar vijën mesatare që qëndronë si një kufi de facto midis Kinës dhe Tajvanit në ngushtisën e Tajvanit ose zonën e saj të identifikimit të mbrojtjes ajrore, tha ai. Kina është zotuar të marrë Tajvanin me forcë, gjë që ka rritur tensionet në rajon dhe me aleatët demokratik të Taipei, veçanërisht Shtetet e Bashkuara. Mëtej, Ministria Tajvaneze theksoi se 103 fluturimet e vendosura nga Kina përfaqësojnë një nivel të lartë të kohëve të fundit dhe kanë paraqitur sfida të rënda për ngushtisën e Tajvanit dhe sigurinë kombëtare. Pekini dhe Moska do të zhvillojnë konsultime 4 ditore të sigurisë strategjike duke filluar të hënën në Rusi, njoftoi Ministria Jashtme Kineze. Pala kineze do të përfaqësohet nga Ministri i Jashtëm Wang Yi, ndërsa pala ruse do të përfaqësohet nga Nikolaj Patrushev, sekretari i Këshillit të Sigurimit Rus. Konsultimet do të përfundojnë të njëjtën udhëtimi i Wang në Rusi vjen një ditë pasi ai zhvilloi një takim 2 ditor me këshilltarin e sigurisë kombëtare Shëbaz Jack Sullivan në Malt, ku të dy palët diskutuan edhe për luftën Rusi Ukrainë. Po mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndruar shikues për të takuar sërish në orat 18:55 me lajme qendrore. Mirëmbështetje atëherë.